Zbulohet një bazë e madhe armatimesh në mes të qytetit të Vlorës në lagjen 10 korrik. Depo ishte kamufluar me një dyqan rrobash, e ndërsa brenda janë zbuluar 3 mina, 2 kallashnikovë, 2 pistoleta të llojit Scorpion, 2 pistoleta Glock, 1 pistolet me mulli dhe targa. Ekspertët e kriminalistikës kanë zbarkuar në vend ngjarje dhe kanë sekuestruar armët që do t'i nënshtrohen verifikimeve. Dyshimet paraprake janë ato të përdorimit të armëve dhe municionet luftarake në ngjarje kriminale të mundshme, por kjo pistë mbetet të provohet nga prokurori. Ndërka ishte pranga ka përfunduar një person emri të cilit nuk është bërë ende publik nga policia.